Disa nga momentet më thelbësore që si pas prokurorisë bënë i Samir Tahirin bashkëpunëtor të habilajve në trafikun e drogës, nuk janë vlerësuar si të besueshme nga trupi gjukues. Në arsuetimin e zbardur nënvizohet një nga përgjimet më të përfolura të prokurorve të Katanias, ku habilajt flasin për bijuteri të blera si dhurata për bashkëshorten dhe nënën e një personi me emrin Samir. Ky pretendim është rëzuar nga gjukata që nënvizon se si nga kontroli i banesës të Tahirit nuk është gjetur asë një dhurate tilë. Element tjetër i shumë lakuar që shtoj dyshimet për implikimin e ish ministrit në trafikun e drogus, ishte shqitja makinës o tia udit e kartan habilaj, i cili për disa muaj nuk ndryshoj as targa dhe as pronsin. Gjukata shfajson ish ministrin, mërë syetimin se mos ndryshimi i pronsis nuk ka që një qëllim por vetëm prej faktit se Tahiri kishte humbur një gjyqë civil dhe drejtoria e transportit rrugor nuk kryen të veprime për pronat e ti. Pas ndryshimit të pronsis në djetor 2015, thekson gjukata, mjetin nuk është përdorur më nga tahiri, por se edhe kur mbante targat e ti, nuk ka pasur në një tolerim të saj nga policia. Gjukat si ashtu kanë vlerësuar se nuk provohet që Sajmir Tahiri të ketë pasur komunikime telefonike apo kontakte direkte me Mojsi apo Florian Habilajnë.